Shpërthimi i kontrolluar i ditës së djeshme në kompleksin jon në Vlorë nuk e rrëzoi atë tërësisht, ndërkohë që mjetet e rënda të Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar kanë vazhduar punën gjatë gjithë natës për shembjen totale të pjesëve që i rezistuan këtij shpërthimi. Policia e rendit si dhe forcat e ndërhyrjes së shpejt vazhdojnë edhe sot të mbajnë të rrethuar territorin përreth kompleksit, derisa të rrëzohet godina gjysmë me shembur, që sipas drejtorit të INUK, Zydi Dajti, do të bjerë për tokë e gjitha brenda ditës së sotme. Konstruksioni me hekur të dendur, si dhe montimi dinamitit në një sasi më të pakët në këtë godinë, për shkak se rrezikoheshin shtëpit ngjitur, bëri që kjo godinë të mos shembej totalisht. Qytetarët e Vlorës kanë qenë edhe sot kurioz për të parë nga afër atë që po ndodh gjatë punimeve për rrëzimin e plot të godinës. Pasi ajo të shembet e gjitha, forcat e INUK-ut do të bëjnë të mundur largimin e inerteve të cilat në këtë zonë bllokojnë edhe rrugën kryesore. Kompleksi jon është i dyti objekt i madh që shembet në Vlorë brenda pak javësh nga Inspektorati Ndërtimor Kombëtar, ndërkohë që kjo i hap rrugën zbatimit të projektit për ndërtimin e shëtitores në këtë qytet. Shembja e kompleksit jon u bë pasi qeveria vendosi për shpronësimin e banorve që kishin bler apartamente në të.